ruan edhe njëherë, se nuk ka forcë që t'i ndalë dhe nuk ka alibi që të kompromentoj apo të kontaminoj misionin e tyre, që është Shqipëria Europiane me zgjedhjet lira, me zgjedhje europiane, mbi bazën e të cilës të krijohet legitimiteti kushtetues i të gjitha institucioneve që burojnë nga zgjedhjet. Prandaj, nën këtë frym vendosmërie, nën këtë frym patriotizmi dhe rezistence qytetare, ne do të vazhdojmë ditë pas dite, derisa Shqipëria të shpëtoj nga junta kriminale që qeverisë për shkak të llogarisë që ka ndaj krimit dhe jo si detyrim ndaj qytetarëve. Edhe njëherë, faleminderit të gjithëve dhe protestat, revolta dhe marshimi fitores do të vazhdojnë pa ndërprerje.